Përshëndetje miqtë e mi. Dikush ka thënë, një njeri egoist që mendon vetëm për veten e tij, nuk ka shumë për të ofruar. Kjo ishte shumë e vërtetë edhe për personazhin e historisë sonë të sotme. Ajo u rri duke kërkuar në çdo moment vëmendjen e të tjerëve, duke ushqyer egon e saj, por jo shpirtin. Në fund, kjo dëshirë torturuese e lodhi dhe e solli në një vend ku zemra, mendja dhe jeta e saj u bën të lira nga prangat. Besa? Po, mami, eja, hyrë brënda. Do të vish në qendrën e shpëtimit sonte apo jo? Jo, mami, nuk do të vi sepse do të dal me një shok. Por, zemër, unë po shpresoja që ti të këndoje sërish për ta. Ke një zë shumë të bukur. Unë këndoj me korin e kishës të djelave. Besoj se kaq mjafton. Por njerëzit në mision presin me padurim të dëgjojnë. E po nuk kam kohë për ta, më vjen keq. Në rregull. Ku do të shkosh sonte? Atje ku shkoj gjithnjë, mami, në pistën e vallëzimit. Mirë, bi. Po ashtu e lëm për javën tjetër. As javën tjetër nuk mendoj se do të vi. Jam e rritur tani dhe nuk mund të vi më atje. Po ndiqni të lirë nga prangat radiodramatizimin e historive të vërteta njerëzore që përcjellin lajmin e mirë në botë. Këto histori janë prodhuar në Chicago nga Pacific Garden Mission dhe vinë për ju në gjuhën shqipe nga Radio 7 në Tiranë. Sot për transmetim ju ftoj të ndiqni programin me numër 370. Programi që bën të përballeni me veten dhe të mendoni. Besa e me mua? Nuk qënë ke fare në qejf sot, si e ke hallin? Po ti si e ke hallin që kërcem prap me atë tipin? Pse ti duhet më thuash mua se me kë duhet kërcej? Shiko, isha unë ai që të solli këtu sonte, apo jo? Por kjo nuk do të thotë se të detyrohem ndonjë gjë. Besa, eja dalim jashtë që të bëjmë një shëtitje. Shëtitje me ty? Kur? Të lutem, Neja. Jo, lësho ma kraun. Të lutem, Besa. Të kërkova të më lëshosh kraun dhe e kam seriozisht. Besa, ç'pate? Hiq më sysh para se të jap një shpull tjetër. Zhduku! Personazhi i historisë sonë ishte vetëm 15 vjeç, por bukuria e kishte bërë shumë egoiste. Më vonë, ky egoizëm do të bëhej akoma edhe më i fortë. Kjo është historia që tregon se ku e çoi kjo gjë Besa Tolberg. Po kështu na tregon edhe mënyrën se si ajo e mori veten. Është një dëshmi e vërtetë e marrë nga doset klasike të lirë nga prangat. Unë kisha lindur në Western të Ohio's dhe kisha 2 prindër të mrekullueshëm. Të paktë janë fëmijët që i vlerësojnë prindrit, dhe unë nuk i vlerësova të mit. Isha shumë krenare. Ne shkonim gjithnjë në kishë dhe nëna më merrte në një qendër shpëtimi për gra dhe fëmijë, ku këndoja në takimet e tyre. Nënës i pëlqente shumë të më nxirrte para njerëzve, edhe mua më pëlqente kjo gjë. O mami, mos më tërheq flokët kaq fort. Më fal, zemër. Dëshiron që flokët të duken shumë bukur apo jo? Sigurisht që dua, por ti po më shkul fare. Më fal, bi. Do t'je më e kujdesshme. Mirë, po luaj duart se nuk dua të bëhem vomë. Ja edhe pak se mbarova. Je kaq e bukur. Sikur të ka pikturuar Zoti me dorë. Faleminderit. Tani më duhet edhe një fjongo. Ke të drejtë. Të duhet një fjongo e madhe dhe e bukur. Ja, këtu duhet ta vendosësh. Kur ti të ngrihesh për të kënduar, do t'jesh vajza më e bukur që njerëzit në qendrën e shpëtimit kanë parë ndonjëherë. Gratë në takim thuaj se më hidheshin sipër dhe unë isha si mace, tejet e kënaqur me veten. Gjithashtu, isha e paparashikueshme. Duke qenë se isha këngëtarja më e vogël në korin e kishës, kjo tërhiqte vëmendjen e njerëzve. Megjithatë, në adoleshencë, zbulova dhe mënyra të tjera se si ta bëja këtë. Vazhdova të këndoja në kor, por një herë në 2 net shkoja në pistën e vallëzimit. Në moshën 16 vjeçare, fillova të punoja si kamariere në kanton të Ohio's, ku disa klientë më dhanë vëmendjen që kisha dëshiruar kaq shumë. Besa, e sheh atë djalin që po hyn brenda? Atë me pallto të zezë? Po, pikërisht atë. Po, e shoh. E çfarë pastaj? Ai është personi për të cilin të kam folur, është kunati im, Niku. Qën ka i lezetshëm, duket i sofistikuar. Dhe është njeri me përvojë, në shumë aspekte e kam fjalën. E me sa merret? Më mirë mos pyet, të siguroj që nuk do të doje ta dije.
Ashtu? Mua më pëlqejnë burrat e mdhej në mosh. Ky ka klas. Dëshiron të të prezantoj me të? E pse jo? Më ndiq. Ç'kemi Niku? Ha më zemër, si e? Shoqja jote është kjo bukuroshja? Po, kjo është Besa, doja t'ju prezantoja. Përshëndetje Nik. Besa, a? Aha, të thash që ishte tipi yt, apo jo? Kishe të drejtë. Tani si thua sikur na lësh pak vetëm që të bisedojmë. Po unë këtu punoj. Shko bëj pak pushim. Nisu ande nga herë dhe na lër pak vetëm. Në rregull Nik, në urdhrat e tua. Të gjithë kështu binden kur ti ju kërkon diçka? Nëse ata dinë se është për të mirën e tyre, binden. Çfarë ore le punën sonde voglushe? Në 10. Që ti ta dish, emri im është Besa. Në rregull, Besa. Po vitet marr në orën 10 atëherë. Ashtu? Të thash, shumica e njerëzve bëjnë si u them unë. E po unë nuk jam shumica e njerëzve. Këtë e shoh. Pra, në 10 e lam. Jo, Si the? jo në 10. Në 10 e një çerek. Dua të kem kohë që të heq uniformën dhe të vesh diçka tjetër. Tërheqse. Niku më prezantoi me një botë që ishte krejtësisht ndryshe nga ajo që unë njihja. Një botë të mbuluar nga paraja dhe privilegji. Ati i pëlqente të më nxirrte para të tjerëve. Në klubet e natës që frekuentonim, ndonjëherë ai më kërkonte që të dilja para klientëve dhe të këndoja. Asnjëherë nuk e kisha menduar që vajza e vogël me një fjongo të madhe në kokë kishte ecur kaq shumë në drejtimin e gabuar. Prap me Nikun do dalësh? Po, me Nikun. Kjo gjë nuk më pëlqen fare, Besa. E pse? Niku është argëtues. Pikërisht, kjo pjesë nuk më pëlqen. O, mami, ti je akoma me të vjetrën. Nuk ka asgjë të gabuar ti jesh me të vjetrën. Po njerëzit që kapen pas raditës nuk ndryshojnë kurrë. Jo çdo lloj ndryshimi është i pranueshëm, Besa. Vetëm ndryshimi i duhur mund të pranohet. Dëgjoj, mami. Unë nuk jam ajo vajza e vogël që shkonte në shkollën e së dielës. Por mësimet e shkollës të së dielës ishin për të të mbrojtur ty. Mendoj se ato e kanë bërë punën e tyre në jetën time. Mbrojtësi im i vërtet tani është Niku. Ashtu? Po, ai dëshiron të martohet me mua dhe do të pranoj propozimin e tij. Pak kohë pasi unë dhe Niku u martuam, familja ime u shpërngul në Chicago. Ata ju kërkuan miqve të tyre që kishin lënë pas, që të luteshin për vajzën e tyre. Kur unë pata nevojë për një ndërhyrje kirurgjikale urgjente, Niku telefonoi nënën time dhe i tha se çfarë po ndodhte. Do ta marr veten shumë shpejt apo jo? Sigurisht, por tani gjendja e saj është disi delikate. Dua që dikush të shkojë dhe të lutet me të. Në fakt, këtu nuk të ndihmoj dot. S'ka gjë. Do të pyes një mikeshën time të vjetër për emrin e një pastori, edhe të shoh nëse ai mund ta vizitoj Besën në spital. Ti je Besa? Po, unë jam. Përshëndetje. Unë jam pastor Wright. Nëna jote më telefonoi dhe më kërkoi që të bëja një vizitë. Isha e sigurt për këtë. Ky është bashkëshorti im, Niku. Ah, kënaqësi. Gjithashtu. Ju nuk shkoni në ndonjë kish, besoj. Jo, nuk shkojmë. Nuk e keni iden se çfarë po humbisni. Disa njerëz thonë se kisha është e mërzitshme, por unë mendoj që ju do të mbesnit pa fjalë nga ajo që ne ofrojmë. Është diçka që ofrojmë gjatë gjithë kohës, edhe nuk e kam fjalën për takimet e lutjes. Të rinjt tanë po e shijojnë shumë këtë periudhë të jetës së tyre. Ata organizojnë darka, festa dhe takime të tjera shoqërore. Ashtu? Interesante. Nuk e kisha parë kurrë më para të pastor. Ai qëndroi pak, bëri disa shaka dhe u përpoq të mësonte se me çfarë merrej Niku. Më pas u ngrit për t'u larguar. Mirë pra. Tani bëj mirë të largohem. Nuk duhet ta lodh më pacienten. Faleminderit për vizitën, pastor. Kalo një herë ndej nga kisha pasi ta marrësh veten. Patjetër, do të vi. Dhe duke qenë se ti këndon mund të jesh thesari jashtëzakonshëm për takimet tona. Shihemi Nik. Po, shihemi. Bota e vogël është. Pastore quan veten ai njeri. Me sa duket? Por nëse është pastor atëherë pse nuk u lut? Ti je një fëmijë i çmuar, por i smur zemër. Mbase nuk di të lutet. Ose nuk beson te lutja. Mos më thuaj që ke ndërmend vizitosh kishën e një pastori i cili nuk di të lutet. As që bëhet fjalë. Sa po e mora veten, jeta vazhdoi si më parë. Unë dhe Niku bënim një jetë ngarkuar dhe të shpejtë dhe mendoja se ishte një jetë e lavdishme. Kisha shumë para, shumë argëtim dhe mbi të gjitha kisha Nikun. Por më pas, për herë të parë në jetë, do të provoja çfarë do të thoshte të thyhet zemra.
Erdha. Mjaft se hodhët për tokë derën. Më të shmëndët. Besa, erdha sa po mora vesh lajmin. Çfarë lajmi? Çfarë ka ndodhur? Nuk e ke marrë vesh akoma, do me thënë askush nuk të ka njoftuar? Çfarë të më tregoj? A pra fol? Oh, Besa, po pse unë duhet të t'jap një lajm të tillë ty? Po nxirë pra të shkretën më thuaj çfarë ka ndodhur? Ka të bëj me Nikun, zemër. Me Nikun? Çfarë ka Niku? Ka vdekur, dikush e ka vrarë. Oh, jo. Si është e mundur? Po çfarë ndodhi? Nuk e di saktësisht. Mbase është përballur me ndonjë që nuk ka dashur të bëjë atë që Niku i ka kërkuar. Unë beta e ve në një moshë kur shumica e vajzave sapo e nisin jetën e tyre. Të vetmit miq që kisha ishin disa të çmendur me të cilët unë dhe Niku shoqëroheshim. Ndaj vazhdova të isha pjesë e rrethit të tyre, por koha e lavdis mori fund. Po, Besa, kë prisje tjetër ti Fredi? Jam ajo Besa që ti e le në balë të mbrëm. Lëri more këto ti, e di shumë mirë unë se çfarë ndodhi. Kishe pirë aq shumë se harrove që kishim lënë takim së bashku. Në rregull, nëse dëshiron që të flasim, kalo këtej nga unë, por mos ndalon asnjë lokal rrugës, dëgjove? Po e patë ndërmend të vish, të dua esëll, ndryshe nuk dua të shoh me sy. Nuk isha krenare për njeriu në të cilin isha shndërruar. Përdorja shumë makiazh, por nuk mendoja më për parimet morale. Shkoja nga një burr te tjetri. Isha bërë e keqe dhe e padurueshme. Doja të dilja nga gjithë kjo mesele. Disa minuta pasi i thash Fredit që të vinte në shtëpinë time, në derë trokiti një shok tjetër. Sa i shpejt që pas ka qenë Fredi. Pas disa qastesh, ky vend do të duket një stacion treni. Po pret ndonjë tjetër? Po pres Fredin, nëse do të mund të qëndroj esëll dhe të vi. Ta harrosh këtë. Fjala esëll nuk është pjesë e fjalorit të Fredit. Eja voglushe. Bëjmë një shëtitje më mirë. Do të vi. Nëse Fredi kalon këtej, atëherë le të pres ashtu si e prita unë brëm. Të lumë bukuroshe. Dua vetëm të kthej një dy gota. Edhe të dehem për qefin tim. Më ke lexuar mendjen. Ashtu, e di çfarë ndryshova mendje. Nuk do të pisonte. Si të duash, Besa. Shkojmë në ndonjë shfaqje atëherë? E pse jo? Ose jo. Nuk më ka qefi për shfaqje sonte. Ti je më e paparashikueshme se moti. Çfarë të ka zënë kështu? Hiç asgjë. E kuptova se çfarë dua. Dua të shkoj në Kish. Në Kish? Ti? Po bën shaka apo jo, ha? Sigurisht që po bën shaka. Ashtu mendon? Ndaje mendjen. Nëse ke ndërmend të dalësh me mua, atëherë do të shkojmë në Kish. Shumë faleminderit, por nuk do të vi. As me ty, as me ndonjë tjetër. Ta harrosh. Ne eram dakord që të mos shkonim në Kish dhe shkuam në një shfaqje. Mëngjesin tjetër gjendja ime psikologjike ishte përkeqësuar. Më në fund në orën 11 mora një vendim. Në mesditë nisi një tren për në Chicago dhe vendosa që të largohesha. Unë zgjodha trenin më të ngadaltë asaj dite, i cili mbërriti në destinacion në orën 3 të mëngjesit. Ishte fillim dhjetori, kisha ftohtë dhe ndihesha e lodhur, po fillova të ecja. Kur arrita në vendin ku jetonin të afërmit e mi, isha gati t'i takoja. E çfarë pastaj se është ora 4:30 e mëngjesit? Nuk e kuptoj pse nuk zgjohen. Ç'kemi, mami? Besa? O, zemra ime, eja brenda shpejt. Eja para se të ngrish për vdekje këtu jashtë. Sa ftohtë që bën këtu. Zemra e mamit, jam lutur kaq shumë për ty. Perëndia ju përgjigj lutjeve të mia. Fjetë e mirë? Nuk mbani fare verë në shtëpi? Jo, zemër. Po si është e mundur? Po babi ku shkoj? Ai dhe motra jote kanë prova në korin e kishës. E po mirë. Kam shumë dëshirë që të vish me ne sot në shërbes. Nuk e kam me qef të vi, mami. Jam e sigurt që do të kënaqesh po erdhe. Më mirë jo se nuk kam çfarë të vesh. Kjo që ke veshur tani të shkon shumë. Po e thua për të më bërë qefin. Jo, e kam seriozisht, Besa. Perëndia shikon zemrën. E po ai duhet të jetë shumë i kënaqur kur sheh zemrën time. Nëna këmbguli, kështu që shkova në Kish me të. Duhet të kem tërhequr shumë vëmendje, kisha veshur rroba të ngushta pas trupit, taka të larta dhe kisha vënë shumë makiazh për të theksuar fytyrën time të sertë dhe provokuese.
Te dera e kishës ishin 2 burra që shpërndanin buletinin javor. Më pas, dëgjova që ata kishin filluar të luteshin për mua kur më kishin parë. Nuk doja t'ja dija. Isha e përqendruar vetëm tek vetja ime. Mbase pastori ishte në dijenit e shpirtit tim të rrëzuar, sepse dukej sikur më drejtohej mua personalisht. Çfarë do të thotë të pendohesh? Do të thotë të biesh dakord me Perëndin. Ai thotë se të gjithë kemi mëkatuar. Nuk ka asnjë të drejtë, as edhe një. Bibla vazhdon më tej dhe te letra e Romakëve, kapitulli 3, vargjet 16 deri në 18 thotë që në udhët e tyre ka rënim dhe mjerim, dhe nuk e kanë njohur udhën e paqes, nuk ka frikë Perëndie para syve të tyre. Kjo është e vërteta dhe është lajm i keq sepse paga e mëkatit është vdekja. Por lajmi i mirë është që ju mund të pendoheni para Perëndisë së shenjtë dhe ai nuk do t'ju ndëshkojë. Kur të pranoni para tij se jeni një mëkatar i cili nuk mund ta shpëtojë dot veten e tij, kur të pendoheni për mëkatet që keni bërë kundër Perëndisë, ai do t'ju lartësojë. Pse? Sepse Perëndia e di që nuk do të ndryshoni nëse nuk rilindni. Ai ju do. Te letra e Romakëve kapitulli 5 vargu 8, Bibla thot: por Perëndia e tregon dashurinë e tij ndaj nesh në atë që kur ende ishim mëkatar, Krishti vdiq për ne. Perëndia nuk do që t'ju refuzoj. Ai nuk pret që të ndryshoni, sepse e di që pa të nuk mund ta bëni. Nuk mund të jeni të mirë mjaftueshëm për Perëndin. Flijimet e Perëndisë janë frymë thyrë. O Perëndi, ti nuk e përçmon zemrën e thyrë dhe të penduar. Nëse jeni lodhur me një jetë që nuk ka kuptim, atëherë është koha të pendoheni, të ndryshoni drejtim edhe të vini te kryqi ku shpëtimtari vdiq për ju. Vdekja dhe ringjallja e tij do t'ju bëjë një krijesë të re. Kur pastori bëri ftesën për lutjen e shpëtimit, unë isha gati të dorëzohesha, të hiqja dorë nga të qenit e ashpër dhe e rëndësishme, sepse isha e lodhur duke qenë një njeri mjeran. Besa egoiste nisi të vdiste ndaj këtyre gjërave, duke u ngritur dhe duke ecur drejt altarit. Atjera në gjuhin dhe fillova të lutesha. Më pas një grua e ëmbël në fytyrë mu afrua dhe u përul pranë meje. E dashur, nëse mund të them ose të bëj diçka për ty, që të kuptosh dashurinë dhe faljen e Perëndis, atëherë këtu më ke. A dëshiron të dorëzosh jetën tënde Krishtit? Por a do të më pranojë ai mua? Sigurisht që po. Ai të do dhe do të pranojë kështu si je. Ti nuk e di se çfarë jete kam bërë unë. Te je të shturur. E di çfarë thot Bibla për këtë? Jo. Te kapitulli i parë i librit të Isaias, jepet një premtim i mrekullueshëm. Është aq i mrekullueshëm sa askush nuk mund të thotë se jemi shumë të këqinj për Perëndin që të na shpëtojë. Aty thuhet: "E jani pra dhe të diskutojmë së bashku", thot Zoti. Edhe sikur mëkatet tuaja të ishin të kuqe flak, do të bëhen të bardha si bora. Edhe sikur të ishin të kuqe si purpur, do të bëhen si leshi. Do me thënë, ai do të më pranojë. Nëse ti beson se Jezusi vdiq për mëkatet e tua dhe u ringjall, nëse je gati të pendohesh dhe t'ia dorëzosh jetën Perëndis, ai do t'jap frymën e shenjtë dhe gjithçka në ty do të jetë e re. Duke qenë se Jezusi jeton, edhe ti do të jetosh. Bibla thot, sepse po të rrëfesh me gojën tënde Zotin Jezus dhe po të besosh në zemrën tënde se Perëndia e ngjalli prej së vdekurish, do të shpëtohesh. Sepse me zemër njeriu beson në drejtësi dhe me gojë bëhet rrëfim për shpëtim. Atëherë dua ta bëj menjëherë këtë gjë. Ajo u lut me mua dhe unë bëra të njëjtën gjë. Atë mbrëmje rilinda. Bibla thot: "Prandaj, nëse dikush është në Krishtin, është një krijesë e re, të vjetrat shkuan. Ja, të gjitha u bën të reja." Kjo ishte shumë e vërtetë për mua. Ajo ishte vjerra e mbikëqyrësit të qendrës së shpëtimit, Pacific Garden Mission. Unë shkova në orën e saj mësimore të shkollës të së dielës. U futa në korë dhe madje mora pjesë në shërbesën e burgut, për t'i ndihmuar të burgosurat të njihnin Jezusin dhe fuqinë e ringjalljes së tij. Gjithashtu bënim takime në rrugë. Në këtë mënyrë njoha Billy Tolberg. Ai i binte fizarmonikës dhe unë këndoja. Sa turme madhe, Billy, është e sigurt që mënyra se si ti i bie fizarmonikës i tërheq ata. Faleminderit, Besa. Je unik me atë vegël muzikore në dorë. Kush të ka mësuar ta përdorësh? Askush, e ka mësuar vetë. Atëherë është dhunti nga Perëndia dhe po e përdor atë për lavdinë e tij, ashtu si na ka urdhëruar Jezusi.
Sonte disa njerëz pranuan Krishtin si shpëtimtar. E vërtet, zonjushe? Zonjushe? Emri im është Besa, mos e harro këtë. Unë mendoja se të gjithë burrat ishin njësoj, ndaj nuk kërkoja bashkëshort. Por Billy Tolberg ishte lutur për një grua të krishterë. Ai ishte i ndrojtur dhe i heshtur, i friksuar ndaj grave që flisnin shumë. Por Perëndia i tregoi atij që unë isha e duhura për të. Zot, unë kam kohë që lutem për një bashkëshorte të krishterë, por nuk dua që t'jetë ajo, gruaja që ti ke zgjedhur. Nuk dua që t'jetë Besa. Më vonë, Billy më tregoi se ishte lutur 3 net rresht dhe më pas më kishte parë në ëndër. Në fund ai nisi të lutej ndryshe. Zot, nëse ajo është gruaja që ti ke zgjedhur, atëherë unë nuk do të them jo, por ti duhet më thuar se çfarë të them. Gjatë takimit të lutjes të shtunën në mbrëmje, Billy u lut me zë. Zot, të falenderoj që je kujdesur për nevojat e mia materiale. Jetojmë në kohë të vështira dhe ti ke siguruar punë për mua në një kompani të madhe. Të falenderoj për këtë. Ditën tjetër, unë dhe Billy po ecnim me një grup besimtarësh duke shkuar në kish, dhe ai tha diçka tjetër për të ardhurat e tij. E di Besa, do të doja të fitoja më shumë para. Ashtu? Besoj se të gjithë do ta donin diçka të tillë. Ke të drejtë, por kjo më mërzit disi. Fakti që nuk fitoj shumë... Nuk po të kuptoj, Billy. Mbrëmjen e shkuar në takimin e lutjes, ti po e falenderoje Perëndin për ato që ke. Pse ankohesh tani? Sepse, po ja, nëse unë do të fitoja më shumë para, atëherë do të mund të kërkoja që të martoheshe me mua. Më fal? Dëshiron të martohesh me mua? Më në fund. Sigurisht që dua. Dëgjoni! Besa pranoi të martohet me mua. Urime. Billy e humbi punën e tij dhe ne u martuam duke pasur besim në fjalën e Perëndis. 2 ditë më vonë, ai gjeti një punë të mirë, kështu që gjërat shkuan siç duhet. Para se të vinte në Chicago, Billy kishte qenë pjesë e forcave ushtarake paqëruajtëse. Jo shumë kohë pas 7 vjetorit të vitit 1941, pra pas sulmit të japonezëve në Pearl Harbor, kjo e nxiti atë të merrte një vendim. Zemër, kam qenë duke menduar dhe duke u lutur për diçka. Besoj se Perëndia dëshiron që të kthehem sërish në marinë. Jo, Billy, jo, të lutem. Unë besoj se po, Besa. Nuk rresh dot së menduari për këtë. Sulmi i japonezëve në Pearl Harbor më ka bërë të mendoj për jetën time. Billy, ti ke qenë një herë në marinë. Dëgjoj, Besa, shumë të rinj kanë nevojë të dëgjojnë për Jezusin. Dhe unë mund t'u flas atyre për të. Ata kanë kapelanët për këtë. A dhe ti mendon se do t'u vëm veshin atyre? Billy, të lutem. Zemër, para se kjo të përfundoj, mira burra do t'jenë vrarë dhe një numër i madh i tyre do të vdes pa e njohur Krishtin, të humbur, thjesht sepse asnjëherë nuk e dëgjuan ungjillin. Zemër, unë nuk mund të lejoj që ata të shkojnë në ferr thjesht për faktin se nuk mora pjesë në betejë. Duhet u flas atyre për Zotin. Kështu Billy u bë sërish pjesë e marinës dhe unë kalova me të sa më shumë kohë që munda. Mbrëmjen e fundit, përpara se ai të lundronte nga qyteti New York, ne po ecnim pranë një kishe. Diçka e shkruar në tabelë ja tërhoqi vëmendjen dhe ai ndaloi për ta lexuar. Shikoje këtë, Besa. Zot, më jep forcë që të përballem me të vërtetat, edhe nëse më vrasin. Më duket si një varg nga libri i Jobit, edhe sikur të më vras. Letër nga Billy. Po, ai ka shumë guxim kur ju flet të tjerëve për Zotin, mami. Kjo është e mrekullueshme, zemër. Ka sjell shumë marinarë te Krishti. E të mendosh që nuk kishte pse të shkonte atje, sepse tashmë e kishte përfunduar shërbimin e tij ndaj vendit. Ai e dinte që Perëndia kishte punë për të. Të gjithë ne jemi krijuar për një qëllim të caktuar. Nuk mund të kemi paqe deri në momentin kur njohim Zotin dhe drejtohemi në punën që ai ka zgjedhur për ne. Amen. Jam e gëzuar që ti nuk hoqe dorë së luturi për mua. Jo vetëm unë, e gjithë kisha është lutur për ty. Më vjen turp kur kujtoj se si isha kur erdha në kishë mbrëmjen kur u shpëtova. Burrat që qëndronin te dera më vonë më thanë se ishin lutur për ty gjatë gjithë shërbesës. Më vjen mirë që janë lutur, edhe për gruan e cila u lut me mua. Ajo nga qendra e shpëtimit ishte grua shumë e çmuar. Vazhdon të shkosh atje me ta? Po, gjatë shërbesës së adhurimit këndoj dhe jap një dëshmi të shkurtër.
Ndryshimi që ka ndodhur në ty është një mrekulli e vërtet, zemër. E di, mami, Jezusi mund t'i ndryshojë të gjithë. Një ditë unë mora një telegram. Billi im kishte vdekur në shërbim dhe kishte mbetur në det. Unë do ta shoh sërish kur të shkoj në parajs, në shtëpinë tonë të vërtet. Atje do të takojmë Jezusin ballë për ballë, atë që shkoi në kryq kur nuk duhet ta bënte. Por e bëri me dëshirë në mënyrë që ne të mund ta kalojmë përjetësinë në parajs me të. Dëgjuesi dashur, edhe ti mund ta kesh sigurinë e jetës së përjetshme në parajs. Jezus Krishti është dera përmes së cilës hyjmë, përmes së cilës ne kemi falje. Ti mund t'i lutesh atij penduar për mëkatet e tua, e ta vendosësh besimin tënd tek vepra e përfunduar e shpëtimit të Jezus Krishtit. Nëse ke nevojë për ndihmë në marrjen e këtij vendimi thelbësor, të ftoj të na shkruash e ne do dërgojmë disa libra që do të të ndihmojnë. Adresa jonë është Radio 7, Kutia Postare 2914 Tiranë, ose mund të dërgoni një email në info@radiovis7.net. Ndoqët programin me numër 370. Kjo ishte historia e vërtetë e Besa Tolberg. Të lirë nga pranga, të prodhuar nga Pacific Garden Mission dhe u soll për ju në gjuhë shqipe nga Radio 7 në Tiranë, për të treguar nëpërmjet historive të vërteta se nëse jeta juaj është bosh, ajo mund të mbushet derisa të derdhet. Do të ishte kënaqësi të dëgjonim se si ka ndikuar këto programe në jetën tuaj. Ndaj mos harroni të na shkruani. Deri herë në ardhshme bashkë, mirë dëgjofshim.